Komentatori politik nga Prishtina, Fadile Paja, beso se nuk ka probleme funksionale në mardhënje dërmjet Kosovës e Shqipëris, por ka dalime se si tirana e normalizimin e mardhënjeve nërmjet Kosovës e Serbis. Edhe pse shumë politika nga Kosovës, së furnë i kam vlerësuar se mardhënje dërmjet Shqipëris dhe Kosovës nuk kanë qenë kur më të këqia, dhe se Kryeministri Albin Kurti është ishme i përgjeshmi për këtë, le Paja nuk ishi ati mendimi. Nuk ka probleme funksionale në mardhënje dërmjet Kosovës e Shqipëris, Përsa për sa i përket marrëdhënieve të ndërsjellë, por ka dallime se si politika shqiptare është normalizimi e, e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Në këtë drejtim politika shqiptare kërkon të ndërmjetësoj gjithë një më shumë. Marrëdhëniet mes Ramës, Vuçit dhe Thaçit ishin të njohura, madje ofol dhe për shkëmbim territorësh, por disa komuniteti evropian dhe politika aktuale për ndërmjetimit nuk e duan realisht këtë, thekso Lepaja. A i pretendon se Kryeministri Kosovës Albin Kurti ka edhur bazët të reja mbi të cilat duhet të ndërtojt në malizimi mardhënjeve, nërsa me herë diskutime kanë qënë për kornizat kresisht të ndryshme. Thjesht si Vujqish dhe Zotirama u përpoqën të isi të shmagnin fatin se Kosovar shtethe dhe komentatori politik Fadile Paja.